Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Butrint Imeri së fundmi ka mbajtur një koncert në Itali, teksa disa video të habitshme kanë qarkulluar në rrjetet sociale. Aty shihet se Butrinti në një moment ka ndaluar muzikën pasi ka menduar se fansat do këndonin, por ka ndodhur krejt e kundërta. Dëbrohërimet e tyre ishin për Luizin, duke në lënë kështu krejtësisht të habitur. Por nuk ishte ky moment i vetëm. Dikush tjetër nga publiku ka bërë një pyetje mjaft provokuese për këngëtarin nga Kosova. Në videot e publikuara në rrjetet sociale, mund të shihet se si ata kanë shuar në telefon pyetjen, a të mungon Kiara. Gjithsesi nuk ka marrë një përgjigje, pasi Butrinti ka vijuar performancën e tij.